Plas debati, Beatrix Ramosaj komentoi foton e Klea Hutës, gjë që ndezi edhe njëherë fansat. E njohim të gjithë lidhjen e ngushtë midis Elgit Dodës dhe fillëzëve veshë, dhe Klea Hutës me Borën Zomanin, dhe Beatrix Ramosaj, o zot, se u bëm qërap. Kujtojmë se Klea dhe Elgiti kanë mbështetur gjithmonë Donalin dhe mbrenda në shtëpinë e përkrahen me të ikse madje Elgiti, hoqin ka followersat Borën. Producenti, edhe pse historia atyre mbaroi shumë shpejt si një puthje, ruan ende raportet të mira me Beatrixin dhe kjo e fundit ka komentuar në postin e Kleas për ditinin e djalit krit. Gëzuar ditinin princit tënd të vogël, uroj të realizohen të gjitha dëshirat dhe ëndrrat. Na emocionoi të gjithve. Ka qudeshën dhe buratorët u ndezën edhe njëherë me triksatorët, që e mbrojnë dy personazhe tashmë të kthyer të njohur.